gjitha kushtet aeroportit të Vlorës janë të tilla që qëllimet janë Vlorë, New York, New York, Vlorë, sepse fanolin ne do të çojmë në Amerikë dhe shqiptarët do t'i sjellin në Amerikë direkt këtu në Shqipëri. Ne do të investohemi si shtetë për të dëkuar në Vlorë Akademinë e Aviacionit, që do të prodhoi ekspertët shqiptarë dhe deri tek pilot. Shqipëria do të bëhet një vend ku numri i vizitorëve do të rritet eksponencialisht. Ne jemi bindur që Grenjadët do të ndjehen edhe më krenarë, të huaj do të ndjehen qysh më në parë të mrekulluar me këtë vend, të cilit Zoti ja ka dhënë të gjitha. Aeroporti i Vlorës me pistën mbi 3 km që do të akomodojë të gjitha fluturimet transoqeanike. Do të shënoj një hap të ri në aviacionin civil shqiptar, por do të shënoj edhe një rritje të jashtëzakonshme ekonomike për të gjithë Shqipërinë. Sot është koha që së bashku ne ta bëjmë Shqipërinë që mos ta ulë më kurrë bokën, por përkundër të ta ngrejë lart e më lart.